Karantinimi i vendit ka sjell mjaft probleme për familjet në nevojë në qytetin e Elbasanit. Syri Televizion ka shkuar në familjen e 58-vjeçares Bedrie Ramadani, e përbërë nga 7 antar, e cila jeton me 130.000 lekë të vjetra në muaj, të ardhura që vijnë nga invaliditeti i djalit të familjes. Bedria e gjendur në një situatë të vështirë, apelon për ndihmë në Syri Televizion pasi gjendja e saj ekonomike dhe pamundësia për të siguruar mjetet e nevojshme të jetesës e bëri që të kërkojë ndihmë publike për të gjithë shqiptarët që kanë mundësi për ta ndihmuar. Ne jemi një familje me 7 anëtar. Edhe jemi me një përkraj sociale, kemi punu nusja që unë me punë zes, për nuk ka tani jemi bloku, kemi shku në bashki, kam datë të gjithë lagjet ushime, vetëm ke lagja jonë vullnetaris, kam datë. Djalin e kam me aftësit kufizume, kam të sëmur. Për pos vështërsis ekonomike të 7 antarët e kësaj familje, jetoj në një banes të rënuar, që rezikon jetesën e familjarve, dita ditës. Ma ndimoni partën, sot keni mundësi, më nej mjela, më nej gjë, sot keni mundësi. 35.000 lekë për kraje. I kënë dimat atje ku kanë, se i kemi pa televizor, i kënë këtë dy kacet, ku ka rejnë t'i kalanë të gjithë me janë. Thirrja që bën familja Ramadani është një thirrje rëngjethse, pasi e vetmja gjë që ata duan, është buka e përditshme.